Dhe ja ku rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit tonë ditë pas dite, flasim për një temë e cila në fakt në redaksin ton ka ditë që diskutohet. E hodhi e para, Lei Kraja, e cila sot nuk është me ne, sepse nuk është në këtë panel të ditës së sotme, por vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ndoshta dhe nga një lloj koncepti pak më perëndimor, ajo që në botë e quajnë lista e dëshirave apo e premtimeve që duhen bërë çdo fund viti dhe me hap në vitin të ri, ta bëjmë gati atë listën dhe ta ruajmë diku nëse arrim ti bëjmë ato apo jo. Për kënaqësinë tonë kemi të ftuar një kolege e cila vjen pikërisht nga kanali 24 News i Radio Televizionit Publik Shqiptar, RTS 24 News, RTS 24. Po RTS 24 për 24 News lajme pra. Jo, ne kemi RTS 24, nuk kemi RTS 24. Kanali informativ. Më lër ta prezantoj. Areta Cuja, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kur themi news, a kuptohet që jepin lajme? Kuptohet, megjithatë Klajdi e bëri të saktësim me qëllim që të mos kemi ndonjë ngatres. Po jo, më unë nuk e thash për ngatres, unë po shpjegojshe që ky është një televizion, pra një kanal që ne e kemi të dedikuar 24 orë vetëm për lajme, news. Yes. Në gjuhën ndërkombëtare. Nuk po, kam përfundimisht, do të thoni duket fjetja më i mençur po, jo, të fundimit të 30. Dhe në analogji pra me natyrën, njerëzimi ka krijuar vazhdimisht cikle dhe ndoshta për të frymëzuar veten në një mënyrë ose në një tjetër për të bërë gjërat më mirë, sigurisht. Kështu që çdo ditë e re të fal shpresë dhe ne zotohemi se do të bëjmë gjërat më mirë. Le pastaj çdo fillim jave apo çdo fillim muaji, po kur vjen fillimi i vitit, aty ne bëjmë një kështu katarsis me veten dhe themi, un kam qenë o babagjysht i mirë, por sot djali im do përmirësohem ose kam përmirësime. Dhe ndërkohë, për të patur një gjë në mend, për të filluar, ai shkruan gjithmonë, i shkruan Santës. Po, mua. Santa Clausit apo Baba Gjyshit dhe edhe ne të rriturit, shpesher, të shkruar ose jo, bëjmë një listë të cilën tentojmë që ti zotohemi ta përmbushim për vitin që vjen. Sidomos në momentin kur vërtet kemi disa prioritete në jetë dhe e ndaj mendjen për ato. Apo jo. Sot praktikisht do flasim gjithë sot, nuk është vetëm Ariela që do japim mendimin e vet, ti do themi qasje. Media ne përfshir në fund fundit. Po. Patjetër. Jesi do fillojmë me një insert, i cili kuptojmë se çfarë është si tradit, jo? Situatë dhe kthehemi në studio më pas e flasim gjithë. Okej. Ka nisur një temë shumë interesante këtu në redaksin tonë, se në cilën nga pikat e gjetëm veten. Unë e gjeta pikërisht tek, shtata, lërini gjërat të rjedhin, falni dhe harroni. Do në ti do të kesh qëllim të në të ardhmen, apo ti e bën gjithmonë? Jo, për vitin 2022, në fakt, unë jam në përgjithësi një njëri i cili, me qënë se po flasim nga pak të gjithë, kam përshtypjen ndoshta nuk e di vitet e fundit kam filluar dhe shqetësohem kur ndodh diçka dhe kjo gjëja më kthehet në një sfidë. Eri e analizoj shumë. Pra dikur edhe më përpara dhe mund t'i lija vërtet se ndoshta mosha mund të vjen tani kur dikush më zgjinjen apo kur diçka më ndodh, të paktën flas me njerëz që i dua shumë se nëse themi lërin gjëra të rrjedhin, flasim për ngjarje që kanë bënë me rrethin e njerëzve që ne i kemi për zemër apo i kemi në punën tonë apo në jetën tonë. Kam filluar e kam më të vështirë t'i lë gjërat që të rjedhin dhe si rjedhoj të bëj një analizë më të madhe, si rjedhoj të avuaj më shumë situatën që ndodhë dhe e kam kuptuar që ndoshta këtë duhet jetë zotimi i parë që duhet bëj për vitin 2022. Në fakt, në vitin 2021, në datën 2 janar, i bëra një premtim vetes që nuk do lejoja asë kënd që të më prishte humorin. Në fakt, ndodhi. Pra, parimi që më bëra me datë 2, dikush më bëri dhe më bëri shumë keqë. Dhe, duke qënë se psova pikërisht të loj zhgënjimi, në thonjza, në 2021. E hodhe listën e dëshirave poshtë. E hodhe listën e dëshirave poshtë, dhe po e nisë me shtatën. Unë do t'i loj gjërat të rjedhin, do falë, por edhe do harrojnë. Do me thënë. Këtu do jemi, do fala, do e shojmë. Hëtës. Arita, pse datat një? Dita e pare javës, e muajt, e vitit, pse kemi këtu këtë dëshirë, si me ndonë? Tani, është, se cili nga ne besoj ka dëshirat pa numër ta në mëndjen e ti dhe
derisa vjen një moment që i përzgjedh dhe mbasi arrin tek diçka më konkrete për ta cilësuar si një hap afër një mundësie. Sigurisht që është fat i madh që njerëzit kanë dëshira, sepse fal dëshirave dhe përparojmë, ecim, arrim synimet tona, sepse mendoj që ka një kufi jo fort të dukshëm ndërmjet dëshirës, mundësisë, synimit që ne kemi. Tani duke qenë se si qenie njerëzore duam që gjatë gjithë kohës të jemi duke hedhur një hap më shumë, duke synuar diçka për të arritur atë, është normale që në fillim të javës apo sidomos në fillim të vitit të kemi vendosur disa piketa rreth atyre gjërave që duam të realizojmë. Ose të paktën të bëjmë vetë një premtim të mbrojmë. Një premtim sepse më sa duket është edhe një lloj afrimi drejt mundësisë për të realizuar dëshirën që më në fund ka arritur ta përzgjedhësh në morin e dëshirave që mundet na kaloj brenda një dite në mendjen tonë. Po tani listën e dëshirave. Për të treja pyetja. Për të katërta, bashkë. Për të katërta, m'fal dhe për nitjen. E bëni me shkrim? Jo, vallaj, kështu nuk ulë mund të shkruaj, po e kam në mend. Jo, e kam mendje sigurisht sepse janë gjëra. Shkruaj më mirë që të mbash më të vështirë. Jo, jo. Janë gjëra jetësore të mëdha që mbeten. Çfarë ke shkruar për këtë vit? Mund ta di dhe mund ta bësh publike. Të them të drejtën, unë këto i bëj me datë 1 janar. Aktualisht i kam në mendje, por në datë 1 pres të ulem dhe të shkruaj synimet e mia në lidhje me 2022-shin. Ka diçka që mund të ndash me ne për shembull, një nga këto pika që ti lexove që ti të përshtatesh. Kryesorja janë rezultatet e larta në shkollë. Sidoj që dhe si pas moshës, njëriu ka prioritetet e qarta. Mirë, sa tani në gjithë pika që ti pe, për shumë, ku e gjenë vetë? Unë personalisht e kam shkruar një dy herë. Për shumë, ka ndodhur në vitin 2016-2017, në momenti kur nisa biznesin tim, kisha një moment vërtet shumë të vështirë. Me thënë me punën, me gjërat, ishim vërtet të ula dhe i shkruajta. Dhe në fakt, atë vit më kanë funksionuar. I shkruajta dhe mbajta atë. Shkrimi i dëshirës është shumë afër premtimi brenda vetes. Po, edhe shumë afër konkretes, pra shumë realiste si dëshirë, pasi ke parë edhe mundësitë që janë realisht për të realizuar. Potenciale për të realizuar. Nuk të lasë të bësh hile, po e shkrove. Të mos gabosh. Jo, edhe në bën hile njërë, se njërë thot një moment. Me vetë, njërë bën hile. Ka 10 ide, pasaj thot, jama, këto nuk i kisha farë. Nuk e kisha prioritet. Ti vetë i ke shkruat unë një? Unë me thënë drejtë nuk kam shkruar dëshira. Objektiva ke pas qartë, se kam parasysh... Në fakt, kur Klajdi... Objektivat, më falë, mendoj që janë më përcaktuese për të shkruar se sa dëshira. Unë preferoj që jetat në cilët e pa pritëra, se dëshira tani mund të kemi... Sigurisht, të kjo pjesa, po. I ke kopsitur sa gjërë. Jo, sigurisht, të duat të them. Jo, edhe Arieta i ka bërë sa gjëra, po ti ka përshë ka bërë në kujdes. Sepse kur më tha Klajdi për temën që do të diskutoj sot, më njëri bëra pyetjen vetes që çka ka ndodhur me listën e dëshirave të mia. Dhe kuptova që nga viti në vit, në base edhe me dekada, kanë ndryshuar dëshirat kanë zënë vëndin njëra tjetërës, prioritetet kanë ndryshuar, dhe ndryshe nga koha kur unë në base kam qenë studenta, apo kam ndjekur studimet pas universitare, dhe kam pasur shumë konkrete dëshirat. Si në rastin e objektive qarta. Pa tjetër, tani ka një natyrë tjetër. Dëshirat e mia janë... Dhe më thënë, me kalim në viteve, dëshirash ndroja nga listë dëshirash në premtime, pastaj zotime, pastaj synime. Se këshu i bi? Se fëmijet kanë dëshirat. Po. Për gjithësisht. Pastaj, kur me kalim në kohës, fillon si kur bësh më objektive, dhe më thënë, kalim ke premtime, që unë i premtoj vetës do objekti gjithë. Pa tjetër, dhe më thënë, fillon edhe... Më ndonë për dëshirat e cilat i ke të prekshme. Do më thënë janë fare pranë, mundësis për të realizuar ato. Ka të bëjë të bërit me familje, me fëmijë. Do më thënë, në fazën që jam unë aktualisht, dëshirat e mija janë të një natyre komplet tjetër nga ato të para 10 viteve. Për shumbull, nga pikat që kishtë rënditur Klajdi, edhe unë në ndala tek e fundit. Unë që duat gjekohëm për veten. Duat gjekohëm për veten. Unë tani e kam të ndarë jetën time, ndërmjet punës që bëj, për pushtimit, për të realizuar sa më mirë punën, por edhe familjes, pasi unë jam mama e dy fëmijëve, dhe sigurisht që prioriteti im është pikërisht koha që duhet të ndaj me to, dhe të zgjedh që t'jem prind me kohë të plot, në kuptimin që i ndjek në nevojat e tyre në proceset të rëndësishme të mësimit, të leximit, të librave, e kështu me radhë, dhe në këtë morin e shumë punëve që duhet të ndjekësh familjen, punën një kohësisht, edhe lista dëshirave të bën një lloj modifikimi. Po pra, ka një lloj përshtatje. Kështu që të merresh pikërisht me të gjesh më shumë kohë për veten, është
Gjithashtu pas kërkuar për veten e pas. Do një moment shakaje në lidhje me Santanën se e dëgjoj këtu në kraqë thot po. Më merr një ditë në telefon dhe më thot: "Kam nevojë të gjej kohë për veten, kam se unë familje. Moj kam burri thashë paktën ti e ke një burr. Ne se kemi fare." Kështu që na lë rehatën Santana e thashë se nuk po gjen më njëri kohë për veten, është e çuditshme në fakt po si do. Po sepse po bëm multitasking dhe shumë gjëra nikosisht në fakt, kjo është një gjë. Po gjen kohën për veten, unë mendoj që je më produktive, sigurisht, sistematike, programon pa diskutim. E shihni veten që ato që nuk e lat harjet të mbaroj. Të arritshme apo të parritshme? Unë në fakt jam fare plan dëshirave të arritshme. Do me thënë, nuk e hedh fare grepin të ka të parritshme. Nuk i ke thënë njerë, do me thënë, do bëjmë astronautë, gjërë tjela, ka shumë gjërë konkrete. Jo, jo, tani, që është kjo tani në jemi. Shumë dëshira është nuk më vinë në mëndje. Që nga 94 deri tani? Unë vazhdoj të kemë ndrëntime. Unë e di, kam thënë gjithë, unë do plakem në i vilë të madhe në Miami, më kështu në një të madhe të barë, dhe kam kështu, dhe ti rria ty ajo. Pra, ke një ndër të parrish me gjithë sësia. Andra janë, e kupton, me pamje nga deti, një gjë kështu, tipit me Zapalma, apo jo quna, si thoni ju. Në zotë shalë, të në kamerave, jeni dhe kur të ju për Zapalma dhe një vilë, bim në i parti. Po, kur të plakem, do me thënë, kur të plakem, do të kem këtë gjë në jetën time, po kjo është një ndër që e kam gjithmonë, e vëtë, pra, në fundë farë. Unë e dua një vilë të madhe, ku unë dhejmë duke pira të gotën ti me dverës, ndërko quni dhe duke luajt, pra, dhe tjetët. Okay, pas të ndërko, vazhdojmë i gjëra më konkrete. Santa ti e me objektive konkret? Të 2022 shita? Jo, du mu zoshme listat përgjithsisht në mëndjen tënde për Liva. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Me sigurisht me hapat vegje, po kanë lidhje pikërisht me formimet të tjera, sepse jam në fazat të tjera të jetës. Ka hallin të shkollit të djalit. Ka hallin e shkollimit të djalit, të nisjes një jetë të re të djalit, për të mësuar, kështu që janë prioritete shumë të rëndësishme nga mesi i vitit të 2022 për mua. Dhe përveç saj më pret një gjë re edhe mua, nuk është se edhe unë jam... Po ti, Klajdi. Dhe më thënë, edhe unë si nënë duhet të mësoha me larkësin e ti. Dhe më thënë, janë shumë gjëra që... Si të tjera. Kjo është pjesa më rëndësishme e 2022 për mua. Po ti? Unë jam duke pyetur se... Jo, ti duke pyetur se dhe ti ke dëshira dhe ti do flasësh në fund. Do vim pak të pjesa harresës se ti fole, por nuk ka folja Santana. Unë dhe gjo dhe kam dhe një gjë tjetër që arruva të thosha. Unë e kam zakon që kam një kalendar tavoline që shënoj çdo gjë. Nëse quen objektive, me përdor kalendarin, po. Edhe dalë dhe shumë e mirë, dalë shumë e mirë, sepse thonë të gjithë, sa mi që në mbanë mëndit lindjet. Por unë i shënoj të gjithë ato, marë kalendarin dhe shënoj gjitha gjithë mua. Ka aplikacione për këtë pure, ka bërë frëmë, të nese. E di, po më pëlqen ashtu old fashion. Pa aplikacion, unë haroj edhe ditë lindje në mamas time, më mërë babi në telefon. Dhe gjithë gjithë të rëndësishme që më ka kaluar gjatë vitit që e zëmë 2021 për ardhës. Tani, të treja, shfaqit një lojë, dhe më thënë, me të qarta dhe me ide, dhe më do në shkoni dhe në fund gjërave. Vim pak tek harresa, o përmënd pak në insert, diçka apo dikë, që më në kako e dëshiron, por që një farë mënyre nuk do vini i herë. Aja vlen të vazhdosh të kërkosh, apo duhet lën të vazhdosh t'i e the? T'i e the që ta njëtute do harosh, do bësh, do ju vësh vizë. S'kam ko asë të mendoj që... Diçka, ose nuk është e thënë tjetë... Qartë, unë... Ka një objektiv që ka vite që nuk e arrin, nuk dhe arrish më e shef, bësh konkrete, thua stop, apo thua jo me këm gullje, unë të arrisë të zvërë? Jo, unë kam kuptuar me vitet, që është rëndësishme në dëshirat për çfarë i kemi në finale, synojmë që të jemi të qetë të lumtur. Dhe sigurisht që mund ta gjejmë këtë qetësinë dhe lumturinë duke realizuar ato që kemi mundësi t'i bëjmë dhe mendoj që është ta lësh veten peng. Unë nuk do të zgjedh ta bëj këtë gjë, sidomos tani që e shoh veten në një fiksuar të qëndrueshme. Jo, unë personalisht jo, nuk e kam këtë fiksim. Sigurisht që thash jam shumë realiste në momentin që nuk realizohet diçka, unë tërhiqem. Nuk Arjeta, ti tani je dhe prind. I ke kërkuar ndonjëherë fëmijëve të tu përshëndetë që ta bëjnë këtë listë, nëse edhe për dhuratat e fund vitit ose nëse edhe për të premtuar që të kenë një vit pak më me synime të drejtë për drejtë. Në fakt e kam kërkuar vajzës, sepse djali është i vogël, do një lloj moshë, apo është? Dhe e kemi aplikuar. Në fakt, të shprehurit e dëshirave unë shikoj si një mënyrë shumë e mirë për parë dhe zhvillimin e fëmijës. Po, për të ndihmuar ndonjëherë, ne këm gullim që fëmijët të mësojnë shifra, të mësojnë gjëra të cilat janë pak akademike, po i quajmë. Ndërkohë shumë rëndësishme që fëmija të shpreh mendime dhe dëshirat e tij. Dhe për ta nxitur, qëllimisht unë e bëj këtë gjë për ta nxitur
për fëmijën që ai të shpreh mendimet dhe dëshirat sepse mendoj që i shërben rritjes së shëndetshme të tij, por njëkohësisht edhe për të parë zhvillimin. Për të parë zhvillimin, por edhe për të pasur fëmia synimet e tij, sepse edhe fëmia patjetër kur i artikulon dhe ka më mirë. Patjetër, kur i artikulon është shumë e rëndësishme. Është një dhurat shumë e bukur që po t'ia mbash çdo vit fëmijës, kur të bëhet 18 apo 20, t'i hapësh gjithat, i thosh ja ku e ke, ja se si ke ndryshuar në vite. Shumë gjë bukur, në fakt është e bukur. Ai kupton që po them kot diçka e ka pasur, do të thënë e ka dashur që kur ishte i vogël. Është shumë interesante. Nuk e kisha menduar ndonjëherë këtë, nuk e kam ruajtur deri tani. Unë jam harakate nga natyra, kështu që Alteus do merret fare me këtë punë. Gjithsesi, çfarë dëshirash keni për 2022-shin kështu konkrete fare? Tani konkrete fare, unë nuk kam një dëshirë në kuptimin se dëshirat mund të jenë shpirtërore, mund të jenë materiale. Dëshirë, synim, objektiv, zotim, një nga këto të katra. Tani unë përëndis disa që më vinë në mendje. Po nis tek pika që thash, do të përpiqem të gjej më shumë kohë për veten, në kuptimin që unë jam pak natyrë që e ndjej veten në faj kur e gjej veten të ulur dhe s'po bëj asgjë. Dhe më duket sikur po bëj ndonjë mëkat dhe çfarë duhet të bëj tani. Nuk dua të vazhdoj të mendoj kështu sepse madje të bëj mirë. Duhet të gjesh këtë kohën për të qenë me veten tënde. Pikërisht. Kjo është pjesa e parë. E parë, e dyta është të gjej të vazhdoj, unë në fakt përpiqem që të kem kohë për fëmijët e mi, të kushtoj më shumë kohë atyre, të ndjek në të gjithë hapat, dua të shijoj. Është një burim lumturie për mua dhe dua të shijoj të gjithë këto hapa. Ndoshta kam nevojë dhe dua që këtë vit të qëndroj mbase më shumë kohë afër natyrës, të gjithë kohë për të qëndruar në natyrë. Kjo është pasojë pandemisë, domethënë që duam të dalim sa më shumë jashtë. Pandemia, meqense e përmende, siç duket ka ndryshuar edhe mënyrën se si ne i mendojmë dëshirat. Pra më duket se nuk dua të krijoj pritshmëri, sepse mbase e ardhmja nuk e parashikoj dot dhe nuk dua. Na duhet shumë largët. Që më mirë ecim pak më. Po. Kohë për veten dhe dashuri dhe në ratë të parë shëndet me sa kuptova unë për fëmijët. Po, pa tjetër, është parësor. Klajdi, se duhet të mbyllim tani, hajde, hajde, fol dëshirat e tua. Po do i thuash tani, apo të mbyll pa dëshirat e tua? E para duhet që të të sa më shumë bashkë me familjen të që e sandi. Jam zotuar për pjesën e shëndetit ta mirëmbaj në maksimum si për vetë edhe për ta mirëmbaj vetë. Po thon italianët, prevenire e mirë jo ke kurare, pra ta parandalosh është më mirë se ta kurosh, që në rregull, ja. Dhe dua të fal sa më shumë dashuri. Ah, Anisa. Se kjo pjesë njëherë harrojmë pra, do të më thonë njerëzve të dua. Dashuri për të gjithë, Santana Çomora, ti the kohë për veten. Kohë për veten, për familjen time, për pjesën që do doja edhe unë tulltoja, na mungon për pandemisë, nuk është. Askush nuk po përmend punën këtu, as kjo nuk pas pasionin për punën fare. Do të thotë jo, jo. Pikërisht sepse po kërkojmë kohë për veten. Pikërisht, po. Pikërisht për këtë arsye. Ne dhe shëndetimi të gjitha. Prioritet kemi. Studimi është primar, por në fakt po mendoja tani që po thoni dhe ju dëshirat, unë jam tepër supersticioze si natyrë, ndaj një dëshirë patjetër do jetë kjo që çfarë është shkruar për të ndodhur do ndodhi dhe nuk ka të bëjë me mendimet e mia, apo me të menduarit tepër. Që unë e kam si problem. Okay, është pak filozofike, tipike për një 20-vjeçare. Unë në fakt uroj që të vazhdim të kemi një sezon shumë të suksesshëm televiziv, me ditë pas dite, me miq të mirë që na kanë mbritur në këtë tavolinë, të cilët na e kanë respektuar shumë këtë vend, me bashkëpunëtor shumë të mirë si puna juaj që ju falenderoj shumë, sepse gjithë e dim që nesër do jemi në një mbrëmje speciale për natën e vitit të ri, dhe me teleshikues të cilët na duan, e kthejnë televizorin kur jemi në transmetim, na ndjekin, na dëgjojnë dhe na komentojnë. Ju falenderoj që ishit me ne edhe sot, do të takojmë sërish nesër në natën e ndërimit të viteve dhe urimin do të bëjmë atëherë. Për sot, natën e mirë.